Edhe pak ditë ndajnë nga nisja e vitit të ri akademik 2021-2022. Pas një periudhe të vështirë si pasoj e situatave COVID-19, studentët do të rikthehen në auditore, ndërkohë vaksinimi dhe shpresa për përmirësim të pandemisë ka bërë që pranë universiteteve të ketë më shumë pritshmëri që ky vit mësimor të zhvillohet sa më normalisht. Pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës janë marrë të gjitha masat që vetë qendrave të vaksinimit në qytetet e tyre, studentët e këtij universiteti të kenë mundësi të vaksinohen edhe në mjediset e UAMD-s. Kseanela Sotirofski, rektore e Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës, në një prononcim për Adrianet, thotë se pjesa më e madhe e stafit akademik dhe ati administrativ është vaksinuar, ndërkohë që përsa i përket vaksinimit të studentve nuk ka një shifër reale vaksinimi, pasi ata vaksinohen dhe në qytetet e tyre. Nga bilanci që ne kemi bërë për vaksinimin e stafit akademik dhe administrativ, rezulton se pjesa më e madhe e stafit akademik dhe administrativ është vaksinuar, ka më parë, përsa i përket vaksinimit të studentve, ne nuk kemi një evidencë të sakt, pra një numër të sakt për studentë vaksinuar. Procesi vaksinimit vijon, si në universitet, si në qendra shëndetësore të qyteteve ku studentët banojnë, dhe mendojmë që me fillimin e vitit akademik do kemi një numër të konsiderueshëm studentësh të vaksinuar për të filluar procesin mësimor. Profesor doktor Kseanela Sotirovski thotë se sot është dita e dytë e vaksinimit të hapur për studentët dhe interesi pritet që të rritet në ditët në vijim. Sot është dita e dytë e procesit vaksinimit, ka pasur interes nga studentët edhe pse nuk ka qenë shumë i madh. Shikojmë që ka studentë interesuar që paraqiten dhe vaksinohen pranë qendrave të ngritura në UAMD. Përpara nisjes së vitit të ri akademik, studentët duhet i nështrohen procesit të vaksinimit, i cili në UAMD ka nisur sot ditën e dytë të vaksinimit.